A kanë rëndësi për ju problemet në komunitet? Gjithsesi, që kanë? U-Report është një aplikacion global I cili u mundëson që zëri juaj të dëgjohet dhe këto informata të adresohen në institucionet përkatëse. Kjo platform online u mundëson të kontribuani në rrethin tuaj shoqëror. Si mund të bësh U-Reporter për Kosovë? Si funksionon U-Report? Keni telefon të mençur? Atëherë ju mund të bëheni reporter. Mjafton të keni aplikacionin në Viber ose Facebook në telefonin tuaj. Opcioni I parë, skeno QR kodin me Messenger ose për Viber. Opcioni I dytë, lidhuni direkt në web faqen e U-Report në Facebook dhe kliko faqen e mesazheve duke shtypur Get Started për të filluar raportimin. Për Viber, shkoni në faqen publike dhe kërko U-Report Kosovo. Pas kësaj, ju futeni direkt në web faqen U-Report për të shikuar rezultatin e raportimeve tuaja, sa janë të nevojshme dhe të rëndësishme problemet që keni shtruar. Kjo formë komunikimit është funksionale në të gjithë botë. Bëhuni edhe ju pjesë e saj dhe le të dëgjohet zëri juaj për brengat në rrethin shoqëror. U-Report pa pagesë, anonim, I shpejt dhe I sakt.